Ngrije, ngrije kokën, kokën, vjen kokën, ngrije kokën, ngrije kokën. O çapa, jeni për sot. O çapa, ngrije kokën, sa ul kokën, ngrije. Zoti Peleshi, vijoni. Po. O flen çapati. Jemi si grup parlamentar natyrisht dakord që të rifillojmë punën mbas një fushate të suksesshme për të gjithë, mbi të gjitha për vendin, për shqiptarët. Po se s'është për të qeshur, jemi në Parlament, nuk jemi në cirk. Nuk jemi në cirk. Kështu që natyrisht që ne kemi plot arsye që të kërkojmë edhe diskutime jashtë rendit të ditës, sepse kemi shumë arsye, shumë falënderime për të gjithë shqiptarët, por nuk është ky momenti. Kjo është seanca e parë, do të kemi disa seanca intensive deri në fillim të korrikut, kur nuk mund të marrim dot më pastaj vendime për të miratuar projektligje. Kështu që, të nderuar kolegë deputetë të Grupit Parlamentar të Partisë Socialiste, po të doni edhe të grupeve të tjera, të punojmë me intensitet që rreth 25-30 akte të depozituara t'i miratojmë në këto 5-6 seanca që kemi në vijim. Kështu që, jemi plotësisht dakord me këtë rend dite dhe të vazhdojmë punën, duke filluar nga e enjtja tjetër me miratimin e projektakteve. Shumë faleminderit! Kalojmë në procesin e votimit. Votimi do të jetë i hapur me karton. Kush është pro? Kundër? Abstenim? Miratohen programi dhe kalendari i punimeve të Kuvendit për periudhën 29 maj - 18 qershor 2025. Ju njoftoj se... Do të njoftoheni nga sekretaria. Ju njoftoj se në Kuvend është depozituar kërkesa me numër protokolli 1681, datë 29.5.2025, e kryetarit të Grupit Parlamentar të Partisë Demokratike “Për ndryshimin e rendit të ditës të seancës së sotme plenare, datë 29.5.2025”, ku kërkohet të ndryshohet rendi i ditës dhe të përfshihet si pikë e tretë e tij diskutimi jashtë rendit të ditës. Në bazë të nenit 49, pika 3, të Rregullores, propozuesi diskuton për jo më shumë se 3 minuta dhe ka të drejtë të diskutojë një folës pro dhe një kundër për jo më shumë se 2 minuta secili. Kush e do fjalën? Propozimi? Kush do ta bëjë propozimin për ndryshimin e rendit? 3 minuta. Të dashur qytetarë dhe qytetare, Ai që shihni aty, ai ndërroi mbiemrin, ai tani quhet Blendi Xhabaftari. Ju tërheq vëmendjen, do t'ju heq të drejtën e fjalës. Mos iu drejtoni me gisht anëtarëve të Këshillit të Ministrave. Një bandit më i keq, më i rrezikshëm se Roberti dhe Alfredi Xhabafti. Ja, ky është. Mos iu drejtoni me gisht, me fjalë të padenja anëtarëve të Këshillit të Ministrave. Kaq. Mbylle Edhe ti, ai është njëlloj me ty, sepse edhe ti erdhe si Spiropali e përfundove si... Ulu në vend, të heq të drejtën e fjalës! Të heq të drejtën e fjalës! Vazhdo! Ta dhashë të drejtën e fjalës, ta heq të drejtën e fjalës. Ti nuk mund të vish këtu pas humbjes tënde dëshpëruese dhe turpëruese dhe të tentosh të prishësh Kuvendin e Shqipërisë. Ta dhashë fjalën sipas Rregullores. Ta dhashë fjalën në mirëbesim që do ta marrësh fjalën për të folur për ndryshimin e rendit të ditës. Ky është rendi i ditës, keni bërë një kërkesë, nuk dilni të flini për kërkesën tuaj. Kaq. Jo, nuk mund të flasësh, e mbylle për sot, siç e ke mbyllur përgjithmonë dhe me turp. Tani vijojmë me votimin. Hedhim në votim të hapur me kartonë propozimin për ndryshim të rendit të ditës. Kush është pro? Kundër? Abstenim? Kërkesa nuk miratohet. Këtu mbyllet seanca plenare. Faleminderit! Seanca e radhës do t'ju njoftohet.